A po i qes unë përjashta, a po i qet ti? Nëse ta merr mendja, provo. Meqë tha ministri Vitia mos flisni për hava, unë kam ndejtur veç nëpër tokë të flas. Ministër, pyetja ime konkrete ka të bëjë për mosfunksionimin e semaforit në Skenderaj, që e lidh qendrën e qytetit. Është për të qeshur këtu, qeshin disa, sepse këta e shohin Skenderajn xhungël. Kryetare, a po mban disiplinë apo a po i qes unë përjashta, a po i qet ti? Nëse ta merr mendja, provo. Jo, ministër, më fal, kryetare, vetëm të lutem ma kthe kohën sepse u penguan disa herë. Po kohën e pate në dispozicion, po s'po Jo se pata, përderisa ata me mosdijen e tyre zgjedhën për me u tall me komunën e Skënderajt, kjo është e papranueshme dhe ju duhet t'i tërhiqni vërejtjen. Ministër, ju e dini që semaforat janë kompetencë e juaja. Prandaj kërkoj të di pse ka vite që semaforët në Skenderaj janë jofunksional dhe si pasojë ka ndeshje në komunikacion, kemi edhe humbje të jetës së njerëzve. E këta le të qeshin, se këta tregojnë se sa të paditur janë. Këta nuk i dinë detyrat e veta dhe kompetencat e veta.